Kemi qënë duke folur për paradokset biblike që ndeshen sot gjërësisht në media dhe në kulturën e shoqërisë son në këtë lëvizje kulturore që shkon kundër kaj shumë parimeve biblike. Dhe sot ne do të shohim një tjetër prej këtyre pikave të tensionit kryesisht kënaqësisë me një hershme kundrejt këmbënguljes, rezultateve të me një hershme kundrejt shikimit me kujdes të gjërave. Goditjen e dyerve për t'i hapur kundrejt pritjes me durim për kohën e Zotit. Ndërsa kultura jon thot, jeto për momentin, Biblia thot, kujtoni për jetësin, është një kohë e gjatë. Çdo gjë në kulturën ton thot, merre sa më shpejt dhe merre tani. Perëndia tha, këmbëngulni në lutje, pse? Sepse mungesa e këmbëngulljes në lutje bën që shumë të humbasin betejën frymërore. Mungesa e këmbëngulljes në lutje çon në një jetë të mposhtur. Mungesa e këmbëngulljes në lutje çon në një jetë të dekurajuar. Dhe Bibla është e mbushur me shembuj. Ku Perëndia ka nderuar ata që këmbëngulin në lutje. Sa herë Zoti Jezus na tregon shëmbëlltyra të ndryshme dhe historitë një pasnjëshme për ata që kur nuk e kanë lënë lutje, nuk kanë hequr dorë prej saj. Dhe kjo është arsyeja përse apostulli Paul në fakt përshkruan një jetë të krishterë fitimtare në një përshkrim shumë të ngjashëm tek Efesianëve, ku ai tha se betejë jon nuk është kundër mishit dhe gjakut, por është kundër principatave dhe fuqive dhe autoriteteve, dhe se ne duhet të luftojmë derisa të shkojmë në shtëpinë e lavdi. Amen. Tani unë mund ju dëshmoj dhe e di se dhe shumë nga ju munden se nuk ka asnjë vend ku këmbëngulja është më shpërblyese se sa në gjunjëzimin e lutjes. Nuk ka fush betejë ku fitoria është më e sigurt se sa kur ne këmbëngulim në lutje. Nuk ka asnjë fushat ku ne të jemi të sigurt për fitoren përfundimtare përveç se në dhomën e lutjes. Ne pam në mesazhin e fundit se si kjo grua e mrekullueshme e hirshme Ana mori fitoren e saj e gjunjëzuar në lutje. Për ata që kanë ardhur tani, kjo është një pjesë e dytë e mesazhit që flet për Anën. Dhe pjesën e parë ju mund ta ndiqni nëpërmjet internetit. Sot unë dua të shohim më nga afër 1 Samuelit kapitullin 2. Ka 5 gjëra këtu që ne i shohim një herë në jetën e kësaj gruaje. Dhe do të doja që të përpiqeni të mbani mend ato. Në rregull, janë dorëzimi, pikëllimi, lutja, kënga dhe sakrifica. Së pari, Ana. Kur lutej, ajo bënte lutjen e dorëzimit. Dorëzimi të plot, dorëzimi total, jo të pjesëshëm, jo dorëzim të përzgjedhur, ajo ja dorëzoi pronësinë e jetës së saj plotësisht Zotit. Ajo ja dorëzoi gjithë veprat e jetës së saj Zotit. Ishte një dorëzim i plot. Mendoj se ju jeni dakord që shumë prej nesh kur flasim për dorëzimin e vetëm disa gjërave tek Perëndia, vetëm të disa zonave ku na duhet ndihmë, por jo çdo zonë. Në një farë mënyrë bëjmë një dorëzim të pjesëshëm të gjërave. Kur ne dorëzojmë biznesin ton, duam të dorëzojmë ato pjesë të biznesit që nuk po shkojnë shumë mirë, që kështu Perëndia t'i rregulloj dhe t'i ndryshoj ato pjesë. Kjo është ajo që ne bëjmë. Kur ne dorëzojmë familjen tonë, ne duam që Perëndia të merret me fëmijën problematik. Merremi vetë me fëmijët e mirë. Kur ne dorëzojmë financat tona, ne duam t'i japim Perëndis pjesën boshe të portofolit tonë. Shumë njerëz, kur arrin në një stres financiar, fillojnë të shkurtojnë buxhetin dhe pjesa e parë që shkurtohet është e dieta dhe oferta. Kështu ata vrasin patën që bën vesë të arta. Është e mahnitshme se si ne shkurtojmë pikërisht atë gjë që është burimi i gjërave për gjithë jetën. Por kur Ana u dorëzua, ajo i dha Zotit më të mirën që kishte, gjën më të mirë që kishte. Jo atë që mbetej, por kur ajo u dorëzua, ajo dorëzoi gjën më të rëndësishme në jetën e saj, jo thërmiat. Kur ajo u dorëzua, dha veten e saj së pari dhe pastaj atë që kishte më të çmuarën. Ajo i dha Perëndis
pikërisht atë gjë për të cilën ishte lutur. Pikërisht atë gjë. Dhe kështu së pari pati një dorëzim. Së dyti kishte një pikëllim. Dëgjoni, dorëzimi i anës tek Zoti nuk ia kurseu asaj pikëllimin dhe dhimbjen. Pikëllimin dhe dhimbjen që vinte nga përqeshjet e peninës dhe talljet nga fyerjet e saj. Ajo jetonte me mizori të vazhdueshme. Ajo jetonte me tallje të vazhdueshme. Ajo jetonte me dridhje nga ajo gjendje e vështirë. Në fakt, tek 1 Samuelit kapitulli 1 vargu 15 dëgjoni se si e thërret veten e saj. Ajo e quan veten e saj një grua e vrarë në frym. Disa nga ju që janë ulur këtu sot mund të kenë veshur maskën e kishës, por kanë një frym të vrarë. Unë dua t'ju predikoj këtu përmes fjalës së Perëndisë. Sepse Ana edhe në mes të pikëllimit të saj i besoi Perëndisë. Edhe kur barku i saj ishte i mbyllur, zemra e saj ishte e hapur ndaj Perëndisë. Edhe kur ankthi i saj ishte i padurueshëm, ajo mësoi të mbështetej tek Perëndia. Disa nga ju këtu mund të ndihen sikur lumenjt u kanë shtëruar. Unë dua që të kujtoni se oqeanët e Perëndisë nuk kanë shtëruar. Disa nga ju mund të ndihen sikur ylli i tyre është fshehur, por nuk është fshehur nga syri i Perëndisë. Disa nga nënat e reja mund të ndihen sikur janë zhytur në pelena dhe se kur nuk do të dalin prej andeje dhe ndihen keq dhe kanë vetvlerësim të ulët. Kujtoni, ju jeni shumë të çmuara se diamantet dhe rubinet për ato që kanë më shumë rëndësi. Disa nga ju mund të ndihen se kanë përjetuar shumë humbje financiare. Unë dua t'ju kujtoj në këtë takim ato që keni. Ju keni prona që nuk po ju humbasin. Ju keni premtimet e Perëndisë që janë dhe do të përmbushen. Ju keni një fuqi që nuk mund të mposhtet. Ju keni një mbrojtës që është i pandryshueshëm. Ju keni një sigurues që nuk njeh limite. Ana u dorëzua dhe Ana u pikëllua. Gjëra që quan në lutjen e Anës. Këto janë të lidhura. Si janë thjesht fjalë të bukura që ne i gjejmë dhe që duhet i kuptojmë vazhdimisht, këto janë vërtet të lidhura. Dëgjoni, zemra e saj e pikëlluar nuk e shndërroi atë në një njeri të hidhur. Kini shumë kujdes me hidhësin. Kështu Biblia na flet për hidhërimin si rrënjë e hidhësisë. Disa nga ju më kanë dëgjuar të flas për këtë më parë sepse është shumë e rëndësishme. Dëgjoni, ai nuk tha fryt i hidhësisë, sepse nëse është fryt do të jetë në majë të pemës dhe shihet. Arsyeja pse hidhësia është shumë e rrezikshme është sepse ajo është një rrënjë, është shumë thellë, nuk shihet me lehtësi, nuk mund ta shohim shumë lehtë. Dhe ajo rritet dhe rritet, vazhdon të rritet dhe nëse nuk i dorëzohemi Perëndisë vazhdimisht në çdo çast, ditë pas dite, do të zgjohemi një ditë të hidhur, do të jemi njerëz të hidhur. Kështu Perëndia na çliroft nga hidhësia. Kjo grua, Ana, kjo grua e hirshme, ishte e lënduar emocionalisht, por shpirti i saj ishte i shëruar. Ajo ishte goditur emocionalisht, por përkushtimi i saj ndaj Zotit ishte i palëkundshëm. Ajo mund të ketë qenë fizikisht shumë e lodhur, por frymërisht ajo ishte e fuqishme. Ajo mund të kishte pasur shumë arsye të dorëzohej, por këmbënguli në lutje. Dëgjoni, dorëzimi dhe lutjet janë të lidhura me njëra tjetrën. Mirë, po ju bëj një pyetje, për çfarë po lutej? Cila ishte kërkesa e saj? Shumë nga ju do të thonë të kishte një djalë, por është më shumë se kaq. Lutja e saj ishte më shumë se kaq. Dëgjoni me kujdes. Ajo po lutej që Perëndia të ndërhynte me ligjet e natyrës, ndërsa shoqëria dhe shumë njerëz në shoqërinë tonë bashkohen bashk, formojnë grupe si ateistët dhe humanistët dhe budistët dhe militantët. Të gjitha këto grupe bashkohen për të qenë pjesëmarrës në luftën kundër emrit të Jezusit. Aq më shumë do të jetë në nëncul me emri i Jezusit. Personalisht nuk e mendoj si diçka të keqe, të them të drejtën, vërtet e them këtë, lexoni blogun tim. Mendoj se është e mrekullueshme, kjo do të zgjojë ateistët praktikantë që janë ulur në storat e tyre.
Kjo do të pastroj kishën e Jezus Krishti dhe do tjetë një kohë kur ne ose do të mbyllim gojën ose do të durojmë. Por jam gjithashtu i bindur se ndërsa emri i Jezusit dhe fëmijët e Perëndis janë në nësulm, ne do të shohim fuqinë e mbinatyrshme të Perëndis që punon tek besimtarët besnik ashtu siç nuk e kemi parë kurrë në jetën tonë. Amen. Amen. Dhe Perëndia thot, mirë, ju doni të jetoni me anë të shikimit, si pjesa tjetër e njerëzve në botë, nuk ka problem, kështu bëni. Nuk do të shihni dorën time të punoj. Ju nuk do të shihni ndërhyrje të mbinatyrshme. Dhe kjo nuk është ajo që ne duam. Amen. Dhe Ana, në rastin e saj, për shkak të dorëzimit të saj, zinxhirët e pikëllimit u coptuan një nga një në anë të lutjes së saj. Dhe ato zinxhir u zëvendësuan me një këngë të gëzueshme. Gjë e cila më sjell tek gjëja e katërt që shohim këtu. Kënga. Lexojeni këtë tek 1 Samuelit 2 vargjet 1 deri në 10. Është një këngë mrekullueshme, madhështore. Ana më një herë filloi të këndonte lavdë Zotit. Ajo ishte kënga e saj. Por ka edhe diçka tjetër këtu që unë nuk dua ta humbisni, mos e humbisni këtë, mirë? Sepse shumë prej nesh e lavdërojmë Perëndin për diçka. Ne e lavdërojmë atë për shpëtimin, e lavdërojmë për bekimet e Tij, e lavdërojmë për mirësinë e Tij, e lavdërojmë atë kur u përgjigjet lutjeve, e lavdërojmë për këtë, e lavdërojmë atë për diçka tjetër. Ka shumë pak njerëz që dinë se si ta lavdërojnë Perëndin për shenjtërinë e Tij. Kushdo mund të këndoj. Kjo s'është, dëgjoni, ajo po lavdëronte. Vetëm një njeri i dorëzuar mund ta lavdërojë Perëndin për shenjtërinë e Tij. Vetëm një njeri që rri në një plan frymëror më të lartë mund ta lavdërojë Perëndin për shenjtërinë e Tij. Dhe Ana tha, nuk ka asnjë shkëmb si Zoti. Nuk ka asnjë të shenjtë si Perëndia ynë. Çdo të thotë kjo, do të thotë se në të ishte gjithë siguria e saj. Siguria e saj nuk ishte tek parat, nuk ishte as tek miqt, nuk ishte madje as tek burri i dashur. Siguria e saj është tek ai që ka siguri të palëkundshme, tek ai që ka ngushëllim të pakrahasueshëm, tek ai që ka fuqi të papushtueshme, tek ai që ka dashuri të pandryshueshme, që nuk lodhet kurr nga dhëmshuria, që ka mburoj të papërshkrueshme dhe që ka një paqe të pashpjegueshme. Në një përkthim në vargun 1 ajo thot, briri im gazëllohet në Zotin. Së pari po ju them atë që ajo s'po thot. Ajo nuk po thot, unë jam e mbushur me krenari. Përse po e them këtë, sepse briri në Bibël mund të thot krenari, mund të thot forcë. Dhe është një imazh të cilin Bibla e përdorë, dhe vjen nga qetë, forca dhe krenaria e kaut është tek brirët. Ana po thot këtë, e gjithë forca ime është në Zotin, jo në suksesin tim. E gjithë forca ime, i gjithë gëzimi im vjen nga vetë Zoti, madje as nga fakti që ai ju përgjigj lutjesime. Të dashur, më dëgjoni, Perëndia gjithmonë do t'i jap një këngë lavdërimi, një jetë lutjesh të dorëzuar. Vërtet do ta bëj. Ndërsa ju po prisni në Zotin, ai do t'ju jap një këngë. Ai gjithmonë do t'ju jap një këngë për zemrën dhe buzët tuaja, gjithmonë do t'ju jap një këngë kur i jeni dorëzuar Jezusit në lutje. Po ju tregoj për këngën e Perëndis. Kënga e Perëndis është një fuqi për të pafuqishmit. Kënga e Perëndis është forcë për të doptit. Kënga e Perëndis është gëzim për të trishtuarit. Kënga e Perëndis është shërim për shpirtin. Kënga e Perëndis është fitore për të mundurit. Kënga e Perëndis është një sakrificë në Zotin. Dhe kjo është arsyeja pse Bibla flet në lidhje me sakrificën e lëvdimit. Kjo është gjëja e pestë për të cilën dua të flas. Në lutjen e mrekullueshme të kësaj gruaje. Së pari pam dorëzimin, pikëllimin, lutjen, këngën, sakrificën. Në mesazhin e fundit, ndava me ju shkurtimisht se si Ana i bëri një betim Perëndis. Zot, nëse dëgjon lutjen time dhe më jep një djalë, do ta dedikoj ty atë djalë. Tek 1 Samuelit kapitulli 2 ne shohim se ajo e mban betimin.
Ajo e mbajtja të betim, plotësisht, totalisht, pas një hezitim, pas një rezervë, dhe pas një lloj shpjegimi. Unë dua të më dëgjoni me kujdes, se kjo është e rëndësishme. Nga që më shumë se çdo gjë tjetër në botë, çfarë donte Ana që Perëndia t'i jepte, një djalë, apo jo? Dhe kur Perëndia ia dha atë djalë, ajo ia ktheu më një herë djalin Zotit. Ashtu siç kishte premtuar. Unë dua t'i bëni vetes një pyetje. Në fakt, dy pyetje. E dyta është në varësi të përgjigjes së të parës, në rregull, dhe kjo është midis jush dhe Perëndis, në privatësinë e zemrës suaj, kur të jeni vetëm me të. Bëjeni vetes pyetjen e parë. Cila është ajo gjë? Ajo gjë thelbësore, ajo gjë gjithëpërfshirëse që unë po i kërkoj Perëndis, kur i lutem atij, cila është ajo gjë? Përgjigjuni kësaj pyetjeje vetë. Mos ju përgjigjni kujt tjetër. Pastaj, në varësi të përgjigjes së parë, bëjeni vetes pyetjen e dytë. Nëse Zoti i përgjigjet lutjes sime dhe më jep pikërisht atë për të cilën jam lutur, a do të ishe i gatshëm t'ja ofroja atij përsëri përgjigjen e asaj lutjeje? A do të isha gati ta bëja këtë? Perëndia i tha Abrahamit, unë do të të jap një djalë, një birë të premtimit. U përpoq të përmirësonte vullnetin e Zotit dhe pati Ishmaelin dhe na futi në telashe. Perëndia tha se është Isaku. Dhe pastaj, 17 vite më vonë, ai tha merre Isakun dhe ma ofro atë mua. Pa prit pak, ti ma dhe vet atë. Ai lindi në mënyrë të mbinatyrshme, nga një grua 90 vjeçare, si ka mundësi? Ana u lut dhe ai i dha birin e saj. Ajo e çoi në tempull. Është i gjithë i yti. Pse? A ka nevojë Perëndia të marrë atë që tashmë na ka dhënë? A është Perëndia një dhënës indian? Jo, jo të dashur. Dëgjoni, ai nuk është. Nëse ai ju ka dhënë, ai mund t'ju jap shumë më shumë, nuk ka rëndësi. Perëndia ka burime të pashtershme. Ai nuk e do atë gjë. Ai dëshiron të sigurohet se ju po e mbani me dorë të hapur, me duar të hapura. Kjo është e imja, unë nuk dua ta bëj këtë gjë. Kjo është e imja, kjo askush nuk do ta prek këtë gjë. Po, kjo është ajo gjë që e bën Anën një grua të mrekullueshme të Perëndis. Ajo mund të ishte tërhequr e të kishte thënë, unë do të pres derisa Samueli të bëhet burr, pastaj ai mund të vendosë vetë dhe pastaj unë ja jap Zotit. Ajo nuk u tërhoq as pak nga premtimi i saj. Ajo nuk eri për kufizoj fjallën jap. E dini, me lojrat që ne bëjmë në kokën ton, duhet të jap të 10% para apo pasi të marrë taksat? A duhet të jap vërtet 10% apo duhet të jap më shumë ofert? A duhet vërtet gjithë të lojrat që luajmë në kokën ton? Por ajo se bëri, Ana nuk përdori fjallët e pakuptim të njerëzore si që bëjmë ne. Ajo nuk përpoj të jarësueton të gjërat në kokën e saj. Por vërtet, ajo edhe mund të thoshte, o, oh, Zot, ti e di që kam nevoj për të të më ngushëlloj në pleqëri, sigurisht. Zot, thjesht duhet të bëj këtë në fillim dhe duhet të bëj këtë së dyti dhe duhet të bëj këtë e të bëj atë. Jo, ajo tha, unë ja kthej atë Zotit që fëmijë ti shërbej në tempull. Dhe shikoni se çfarë ndodhi. Shikoni se çfarë ndodhi. Samueli ishte një bekim shumë i madh, jo vetëm për të, por ai ishte një bekim për miliona njerëz. Ajo ja dedikoi atë djalë Zotit që në moshë të vogël, dhe çfarë sakrifice. Sepse ky burr Samueli ndryshoi historinë. Ky burr Samueli i ktheu njerëzit e zemrës së Perëndis tek Perëndia. Ky burr Samueli vajosi kokën e mbretit David që është para ardhësi i Zotit Jezus Krisht. A duhet të them më shumë? Por dëgjoni, nëse ky ishte fundi i historisë, do të kishte qenë e mrekullueshme, do të kishte qenë fantastike, do të kishte qenë e mahnitshme. Shpërgjigje, shpërgjigje e mrekullueshme, e mahnitshme e lutjes. Nëse do të ishte fundi i historisë, do të ishte e mrekullueshme, por ka edhe më shumë. Ka edhe më shumë më pas. Perëndia ju përgjigj besnikërisë dhe sakrificës së Anës, duke i dhënë edhe më shumë fëmijë. Këtu flitet për 7.
Me sa duket, a i dha asaj 6 të tjerë ose 7 të tjerë, të pak të na jo pati shumë fëmi të tjerë. Dhe gjoni me kujdes, sepse kjo është e rëndësishme. Kur ajo mbajti betimin dhe Perëndis dhe e qoj Samueli në tempull, ajo nuk priste që Perëndia t'i jepte më shumë fëmi dhe nuk ka asnjë provë që ajo u lut për fëmi të tjerë. Por kjo është mënyra se si vepron Perëndia. Kjo është mënyra se si vepron. E she një shkëndijë besikërie dhe bekon më shumë, e më shumë. Perëndia dëshiron t'i bekoj fëmijët e tij, vërtet dëshiron, ai dëshiron të jetë një burim për të siguruar bekime të pafundme për fëmijët e tij. Ajo nuk e dinte se do të merrte gjithë këto. Por kjo është mënyra se si Zoti vepron. Kjo është mënyra se si ai përgjigjet sakrificës së lëvdimit.